Drejtori i spitalit rajonal të Prizrenit, doktor Afrim Avdaj dhe ekipi i tij sot ishin i kuqir të një delegacioni tek mjekëve nga shteti Gjorgjia të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të cilët nën shoqërimin e zëvendës ministrit të shëndetësisë Mevlidin Krasniqit e ku merrte pjesë edhe shoqata Kosova Op dhe drejtori i saj Berat Gegaj. Delegacionin e përmendur njoftoi me të arriturat e këtij spitali drejtori Avdaj, duke mos harruar të thotë edhe premtimin se ky spital tashmë ka arritje evidente dhe vazhdon të synoj faktin të mbetet spitali më konkurrues jo vetëm në Kosovë, por edhe më gjerë. Pshimet në përmirësimin e sërsisë së shërbimeve shëndetësore të hyrave në spital, dhe sa tjera janë deri në 100%, dhe mendoj që kjo është një pasqyrë se ne më tani jemi në trende të qëndrimit si një spital konkurrues, dhe komunikimi edhe me shtetë e rajonit, sidomos në fushën e edukimit dhe zhvillimit profesional, dhe tani e fundit edhe me shtetë e bashkuara, mendoj që është hapi i fundit drejt stabilizimit të atij qëndrimi, se spitali Prizren është më konkurrent jo vetëm për rajonin, por edhe më gjerë. Një që mund ta them para qytetarëve të Prizrenit të mëzhër, është se ne jemi konsekuent që shërbimet shëndetësore të janë cilësore dhe pacientja të ndjehet jo më për të marrë një shërbim formal, por të ndjehet se te mjeku dhe te personeli i spitalit të Prizrenit do të marrë shërbim e durë. Drejtësa zëvendës ministri Mevlidun Krasniqi tha se këtu jemi për të pasur lidhje sa më të ngushta dhe për të shkëmbyer përvojat e këtyre dy pjesëve të shëndetësisë. Ky është vetëm fillimi i bashkëpunimit që do ta ketë shëndetësia kosovare të gjitha nivelet, edhe qendrat komunale të mjekësisë familjare dhe spitalet, po edhe qendra klinike universitare e Kosovës. Është hapi i parë, janë identifikuar nevojat, të cilat janë të shumta, po ndahen eksperiencat mes profesionistëve vendosh, shëndetësor dhe kolegëve të tyre amerikan, dhe besoj që në të ardhmen do të kemi projekte edhe më të mëdha, të cilat do të shkojnë në drejtim të rritjes së cilësisë së shërbimeve shëndetësore. Tashmë po vendosim letër projekte të cilat do t'i realizojmë, para mund të jetë këmbimi mjekëve kosovar, ne po mendojmë të marrim një grup mjekë shumë shpejt për të gjuar në Amerikë për të marrë trajnime të ndryshme. Pas këtij takimi, delegacioni i përmendur bëri edhe shumë vizita reparteve të spitalit në Prizren.